Ndoqëm zotin Koreshi, opozita kishte kërkuar anullimin e votimit të 5 projektligjeve të seancës plenare të 7 marsit për shkak të mungesës së kuorumit, një precedent i pandodhur më parë, për të cilin sekretariati për procedurat votimet dhe etikën u mblodh sot në orën 11:30 minuta dhe vendosi të anulloj atë votim. Ky ishte prononcimi i zotit Koreshi më njëherë pas asaj mbledhje, ndërkohë që do të kemi një komunikim me kolegun Ergys Gjençaj, i cili ka ndjekur nga afër punimet e kësaj mbledhjeje, për të mësuar diçka më shumë për te asaj që deklaroi zoti Koreshi. Ergys, përshëndetje. Ergys, më dëgjon? Përshëndetje. I votimi dhe etikës ka vendosur në këtë mbledhje me konsensus me votat e të gjithë antarëve pjesëmarrës në mbledhje që të gjitha votimet e 5 projektligjet në fakt të seancës 7 marsit janë anulluar dhe do të rihidhen për votim, eventualisht pritet një vendim i kuvendit për të hedhur në votim në seancën e radhës, pra të entes së ardhshme në 4 prill. Ishte një vendim i cili u mor me konsensus, sikundër tha dhe deputeti demokrat Sajmir Koreshi, pjesë e sekretariatit të votimit edhe etikës, pra u pranua kërkesa ankimore e kreut të grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, i cili kishte kundërshtuar votimin e seancës, të gjitha votimet në seancën plenare të 7 marsit, për shkak se sipas pretendimeve të Gazmend Bardhit nuk ka pasur kuorumin e nevojshëm për të vijuar seancën plenare. Kujtojmë se drejtuesja e seancës 7 marsit, nën kryetare e kuvendit Monela Felaj, hodhi për votim prezencën e deputetëve dhe si pas numërimit të prezencës së deputetëve në votimin për prezencë kishte marrë pjesë 68 deputet e më pas u vijua edhe me procesin e votimit të 5 projekt ligjeve. Gazmend Bardhi në atë seancë e kundërshtoi me forcë votimin në seancën plenare, pasi pretendoi se nuk kishte kuorumi i nevojshëm bazuar në rregulloren e kuvendit. Dhe rregullore e kuvendit përcakton se seanca hapet dhe projektligjet hidhen në votim, kalojnë në votim, kur përbëhet kuorumi i nevojshëm prej të paktën 71 deputetësh. Ky ishte edhe vendimi i përfundimtar i sekretariatit të etikës, pra të 5 projektligjet, përfshirë edhe projektligjin për shtyrjen e afatit të ligjit për investime strategjike deri në fund të këtij viti, do të kalojnë në seancën plenare të ardhshme. Në seancën plenare këto 5 projektligje vetëm do të kalojnë për votim dhe nuk pritet të ketë diskutime pasi konsiderohet e ezaruar pjesa e diskutimit për nismat përkatëse. Ola. Faleminderit Ergys. Faleminderit.